qika garantu këto marrëveshje. 1. Kërkojnë të zbatohet plani dhe programi për zgjidhjen e krizës Preshev, Bujanov dhe Medveq dhe marrëveshja e konsulit e vitit 2001 që i dha fund konfliktit atje. 2. Kërkojnë të respektohet marrëveshja për organizimin e trupit koordinues dhe rikonfirmimit të parimeve të marrëveshjes të vitit 2001. Pra jemi 24 vjet mbrapa. Kërkojnë respektimin e planit 7 pikës që qeveria e Serbisë në tërsi e ka provu në vitin 2013. Pra një gjë që është miratu nga vetë qeveri Serbisë 11 vjet më parë. Kështu që gjitha këto kërkesa janë minimalist. Edhe gjithë e dim se atje po ndodh i proces i but, po shumë i thell, edhe shumë i papranushëm i spastrimit etnik, përmes pasivizimit të adresave dhe krijimit problemeve të tjera për të rintegruar shqiptarët që duan të kthehen në trojët e tyre në Serbi dhe për të patur drejtën edhe për të votuar dhe shumë të drejta të tjera. Zoti Meta, me ardhin e shtatorit, ku do të përqendrohet aksioni opozitar dhe a keni pasur komunikime me kreun e Partisë Demokratike Berisha apo përfaqësues të tjerë të kësaj force politike për një aksion të bashkëvenduar? Aksioni ynë është i gjithanshëm. Aksioni ynë ka të bëjë me mbështetjen e gjithë protestave dhe denoncimin e këtij korrupsioni skizofrenik që i kushton shumë rënd çdo qytetari të vendit tonë, çdo fëmijë që lind me një faturë të jashtëzakonshme të borxhit te koka e deri tek pensionistët që vdesin sepse shteti nuk u rimbërson në ilaçet. Dhe kudo ku shkelen të drejtat e shqiptarve, dhe pa dyshim, aksioni ynë do të përqendrohet edhe tek 5 prioritetet. Sepse programi ynë 5 prioriteteve jep zgjidhje gjithë problemeve themelore që ka vendi dhe në radhë të parë ndalon shpopullimin e vendit. Programi ynë 5 prioritetet i jep një hov të jashtëzakonshëm bujqësisë dhe rikthimit të gjithë atyre të cilët shkojnë e vazhdojnë e mbledhin ullin të botës, sepse këtu i lufton shteti, dhe me programin ton të pagesave direkte që kemi bërë tashmë publik si pas variantit të Maqedonisë edhe jo vetëm, pas i diskutim do ketë një rilindje të fshatit, të zonave rurale, të bujqësis, edhe do të kthehet Shqipëria në fuqi eksportuese edhe në këtë drejtim. Përveç programit tonë për industrializimin e shpejtë të vendit, përmes nxitjes investimeve cilësore dhe që krijojnë vende pune më produktive. Dhe njëkohësisht programi ynë për arsimin, një arsim për ardhmërinë e brezit të ri që i aftëson ata, edhe jo që të kemi sistem arsimor si ky sotmi që prodhon analfabet funksional. Faleminderit.